Ekzekutivi shqiptar konsideron se gjetja në raportin e Odirit për zgjedhjet e 20 qershorit janë realiste. Nga selia e kryeministrisë, ministri i jashtëm Dimitër Bushati, përveç se krenohet me standardet e zgjedhjeve të garantuara sipas tij nga qeveria, pranon dhe mungesën në proces. Ekzekutivi shqiptar konsideron se gjetjet në raportin e Odhir për zgjedhjet e 21 qershorit janë realiste. Nga selia e kryeministrisë, ministri i jashtëm Ditmir Bushati, përveç se krenohet me standardet e zgjedhjeve të garantuara sipas tij nga qeveria, pranon edhe mangësitë në këtë proces. Akuzave të opozitës se zgjedhjet ishin të lira, të ndershme dhe se nuk arritën standardet minimale ndërkombëtare, ministri i jashtëm ju përgjigj me përfundimet e raportit të Odhir, por këtë radhë për garën elektorale të 4 viteve më parë. Unë nuk di për asnjë nga proceset zgjedhore në 61 bashki të vendit të ketë pas një ankesë apo një padi që ka shkuar deri në gjykatë nga ana e opozitës që pretendon mungesën e besueshmërisë të procesit dhe manufakturimin apo inxhinierimin e rezultatit. Lidhur me paragrafët ku thekson të dhëna mbi blerje votash apo mbi përdorimin e administratës gjatë fushatës zgjedhore. Bushati tha se gjithçka do të bëhet pjesë e diskutimeve për një reformë të mundshme zgjedhore. Por për të pasur ndryshimet ligjore u shpreh Bushati nuk mjafton vetëm dëshira e majorancës, por duhet edhe vullneti i opozitës.